ursa i përket ushqimit, Kosovë mas lufte nuk ka kontrol të mjaftueshëm. Se ushqimi vjen për kahmbësit, bile vjen për puleve, për Brazilit e për Tuli Mishna. Kontrola në ushqim është e pa mjaftueshme. Edhe kështu argumentoj, që shkërë në përve shërbime, janë rojnë tiketat, afatet, edhe populata për qëta ka smuje, për qëta ka, se s'ka kontrol ushqimit. Formalitet e dalin, sa për s'ju e faqet, televizionit, jo bom të, jo bom të, sistematik kontrol të ushqimit s'ka. Smimet e, asërëna ukt, jenë shku, smimet, dejnë hanin shku, rogat i ka rritë në penzijet për më 20%, ka 20-30 tëra, a që 5 vjetë, që 5 vjetë, për 2011, s'ka pas rritje, asë rogë, asë penzionëve, asë kërgjë. Populata për 70% në skomën mjerim. E vërtet, këtu shihet, bilet atë rritë kanë shku, që apëshe këtë moshe a vjetër të rritë shku në diaspor, posime s'kanë jetë tarmen se presin, edhe du të me ikë me bozgji dhe këtë këtë mojnë. Unë isha para një mujtë në Gjermani, atje ishë luftë për punë, si që ishin ora 7, derthi, ora 12 natës, këtë në punë. I t'i fakë, a këto, qëre, pa punësi, thujnë, kimi po punësim, s'ka i në diaspori kanë që, punësim në për Kosovë s'ka, se pse s'ka, se fabrikat zeroret ishte të një bandë rëshekum la, ku më punësua, me kumpira me lakë në shtetis matë, ja, shtetit e majnë fabrikat zeroret, edhe këtu hekurullat, me kumpira me lakna shtetis matë. Dëgona që është, së kur dashme për pesh, më nëzon pesh në grep. Traf grep, peshku e hanë, me straftas, që është është dëgona. E me qëto më burën ta që përmajmë shtetin. Jo, zoj, shtetin pa punë, smatë, qëto e majnë. Qyre sot, Kosova, krejt tukat bëjësori ka nëzon me rëshëkum dhe ka bo, pa denë Lipjan, denë Ferizaj, kuj rash u zonë. Ka kësjosh këtë më objekte që s'kan pesh, s'kan mleh për populat. Kodrinorat jenë mjetë pa punësim, pëllëzim të malit, s'ka të më thonë strategia rrilëse, Kosovës është zero. Ta punojnë për shkam e jo për shtetë. Shtetë nuk zhvillështë. Opozita që i ligjin për tavanin e smimeve, opozita që i kushtetusim, të më thonë ka vepru opozita kundër interesave të popullit. Po për dika nuk janë shtrejtë kërë, se ka porët mjaftush me rezervë, për ta që janë kushte matë shtira, papoga, sene, penzenera, smimet janë të nalta. Janë papërbalushme me një fjallë. Kështu që s'ka bërëcet kërë porë hecë, e të s'ka bërëcet hecë. Vazhdimisht, ngritit smime ka. Pa i jetes ashtë të lefara i tiskë. Unë me dhe që smimet gjitha ditë janë nga rritinë. Të rritë, jo të stagnuë, do më thonë qëmimet për rritën, kështu që rogat kanë stagnuë, pe 2 m² s'ka pas rritje rogëve. Kjo është katastrofë, do më thonë qëmimet për ditë pa përbalushme, do më thonë të mendoj kjo qeveri për këtë popullat, do më thonë të ketë një kontrol qëmimeve, jo me rritë qëmimet, ose rezervë materiale të ketë, nëse ka rezervë materiale atëherë të ngritë qëmimet sa, do në që të rezervë materiale zbusin. Kështu që para zero materiale shteti nuk mundet me frenu këto ngritje çmime. Kështu është mendimi im. Emri juaj? Sejdi Halimi. Faleminderit. Faleminderit.